Për shpejtimin e procedurave, thjeshtëzimin e marrjes së autorizimeve, ulja e kontrolleve fizike dhe dokumentave doganore. To ishin disa nga pikat e trajtuara në aktivitetin dogana dhe ndërkombëtarizimi, përmirësimi e sinergjisë, i organizuar nga Konfindustria Albania, në bashkëpunim me drejtorinë e përgjithshme të doganave. Donato D'Agostino, presidenti Konfindustria Albania, theksoi nevojën për përmirësimin e dialogut mes ndërmarrjeve dhe doganave. Mes problematikave kryesore, ai përmendi disa procedura doganore apo çmimet e referencës. Come voi ben sapete, alcuni mesi fa abbiamo siglato un protocollo d'intesa. Si që dini, pak muaj më parë kemi nënshkruar një protokoll bashkëpunimi me doganat shqiptare. Ky është takimi i dytë ku do të paraqesim shqetësimet tona në mënyrë që edhe të gjejmë zgjidhjet e duhura. Pra kemi pasur një rrugëtim me doganat dhe kemi zgjidhur një numër të mirë probleme të ngritura nga sipërmarrje që bëjnë pjesë në shoqatën tonë. Një prej problemeve që do të ngrihet është përdorimi i çmimeve referencë, të cilat mbeten të pandryshuara pavarësisht ndryshimeve që mund të pasojnë në tregjet botërore. Da parte dei nostri associati sono state già risolte egregiamente. Zëvendës drejtoresha e përgjithshme e doganave Mirela Meka tha se me hyrjen në fuqi të dispozitave të kodit të ri doganor do të bëjnë efektive shumë procedura lehtësuese për biznesin. Aktualisht drejtoria e përgjithshme e doganave po punon dhe po thuaj se është në përfundim të hartimit të dispozitave zbatuese për kodin e ri doganor për pjesën e mbetur e cila hyn në fuqi në qershor të vitit 2017. Nëpërmjet këtyre dispozitave ne kemi synuar jo vetëm për afrimin e legjislacionit shqiptar me atë të BE-s, por edhe futjen e procedurave të reja të parashikuara prej tij, të cilat nënkuptojnë nevojën për një bashkëpunim më të madh me binonin biznes dogana. Për këtë qëllim, në fokusin ton gjatë gjithë muajit maj, ne kemi parashikuar të organizojmë konsultime të vazhdueshme dhe informime me biznesin. Dy muaj më parë, drejtoria e përgjithshme doganave nënshkroi një protokoll bashkëpunimi me Konfindustria Albania, me synim për të lehtësuar dhe mbështetur operimin e kompanive të huaja, sidomos ato italiane në vendin tonë.